Kur kanë mbetur edhe 2 ditë nga fati I vlefshmërisë së pasaportave biometrike të fëmijëve që janë lëshuar në vitin 2010 pranë zyrës së aplikimit në Bashkinë Shkodër, kërkesat për rinovim paraqiten të larta. Sipas të dhënave pranë kësaj zyre, çdo ditë punohet me kapacitete të plota, madje edhe për te orarit zyrtar. Por megjithatë, fluksi më I madh pritet të jetë pas datës 20 korrik, kohë kjo kur emigrantët kthehen atje për pushime. Ndërkohë për t'ju përgjigjur këtij fluksi që shënohet çdo sezon veror, qendra aplikimit pranë Bashkisë Shkodër ka marrë një sër masash të cilat konsistojnë në shtimin e operatorëve nga 4 në 7 të tillë, por edhe në sigurimin e bazës së nevojshme materiale. Ky riorganizim është diktuar nga fakti pasi deri me datën 1 korrik është afati pasaportave për fëmijë. Pas kësaj date, ato që kanë qenë për periudhën 10 vjeçare nuk mund të përdoren më. Por në këtë periudhë kërkesat e shtetasave për të ribërë pasaportën për fëmijët e tyre ndikojnë që të kenë radhë në sportele duke qenë se gjatë verës mjaft emigrant aplikojnë për pasaportën biometrike kur kthehen atë dhe. Në rang vendi janë mbi 156.000 pasaporta fëmijësh të prodhuara gabimisht, pasi ata duhet të ishin 5 vjeçare ndërkohë që ka ndodhur e kundërta. Ato janë prodhuar me afat të vlefshmërie 10 vjeçar për periudhën prill 2009 korrik 2010 dhe autoritetet përkatëse të kohës kur ka ndodhur ky problem nuk I kanë informuar qytetarët se pasaportat e fëmijëve të tyre do të fillonin të dilin jashtë përdorimit në prill të vitit 2014. Ndërkohë, e gjitha kjo përkthehet në kosto financiare për xhepin e prindërve pasi ata tashmë detyrohen të aplikojnë edhe një herë për pajisjen e fëmijëve me pasaporta.